Në Fakultetin e Studimeve Islame në Prishtinë u mbajt një aktivitet përkujtimor kushtuar figurës së shquar të ardhetarit Adem Demaçi. Në kuadër të këtij aktiviteti, veprimtari dhe ish bashkëpunëtori i tij, Selatin Novosela, mbajti një ligjërat para studentëve të këtij institucioni. Ai ndau me studentët rrëfime të rralla nga jeta dhe veprimtaria e Adem Demaçit, me të cilin kishte bashkëpunuar për vite me radhë në mbrojtje të çështjes kombëtare dhe në përpjekje për çlirimin e vendit. Adem Demaçi gjithë një i ri kryengritës, që shihte më mirë, më larg e më qartë se të gjithë të tjerët, ishte bërë shumë i bezdishëm, tepër i bezdishëm për pushtetin serb dhe jugosllav. Burgosin e parë, pas disa vjetësh, Adem Demaçi e komentonte kështu: pushteti jugosllav më kishte burgosur përveç tjerash për ta frikësuar brezin e ri të intelektualëve shqiptar që po krijohen me shumë vështirësi. Mua më kishte ardhur shumë mirë që pushteti më kishte gjetur pikërisht mua, që mund të përballoj të gjitha. Nëse liria e Kosovës mund të paramendoj si një pemë të madhe, të lullzuar, të jemi të sigurt të gjithë na që jemi këto dhe jo veç na, se rrënjët e lirisë janë të Hasan Prishtina me shumë. Lulet e asaj të qelën që zbukurojnë janë të Adem Jashari me shumë, ndërsa trungu i saj është Adem Demaçi me shumë. Novosela përshkroi me emocion sakrificën dhe burërinë e Demaçit në burgjet e gjata, guximin e tij para armikut dhe vendosmërinë për të mbrojtur idealet e tij edhe në momentet më të vështira. Nëse herën e para Adem Demaçi ishte burgosur për propagandë anësore, dënimi ishte deri 12 vite. Ndërsa herën e dytë për rrugtari anësore kundër Jugosllavisë, kur dënimi ishte me 20 vite, herën e tretë arrestohet për faktin se tashmë ishte shndruar në simbol të qendresës, të frymëzimit, të motivimit dhe të liderit shpirtëror të shqiptarëve të robëruar në Jugosllavi. Tashmë nuk po burgosej Adem Demaçi, po synoi të burgosej ideja, vizioni, filozofia politike Demaçiani. Mbas Adem, vjen gazetari, keni mbajtur 28 vjet burg. A keni menduar, planifikuar apo keni bërë përpjekje të ikni nga burgu? Adem Demaçi përgjigjet ashtu siç i kishte i veç atij. Pashabatën, unë gjatë asaj kohe isha në vendin e punës. E si ik njeri nga vendi i tij i punës? Thot Adem Demaçi, në burgjet e mia gjatë 28 viteve gjeta lirinë time të vërtetë. Unë në burgjet e mia gjeta kuptimin e jetës. Unë, vazhdon Adem Demaçi, në burg gjeta kënaqësinë time. Unë aty gjeta lumturinë time. Unë në burg gjeta pasurinë e këtij botës. Novosela vlerësoi kontributin e Bashkësisë Islame të Kosovës dhe vetë Miftiu Tërnava në mbrojtjen dhe përparimin e çështjes kombëtare. Në anën tjetër, kryetari i Bashkësisë Islame të Kosovës, Miftiu Naim Tërnava, falenderoi atë për rrëfimin e thellë dhe emocionues, duke vlerësuar lart figurën e Adem Demaçit. Miku im i mirë, Miftiu Naim Tërnava, ka shumë vepra. Një ka kryer vepra për kanarin tim. Mund ka bërë, po ma përgjësi për këtë. Vetëm kontributi i tij i pazavendësueshëm në ditët më të vështira, kur jeta dhe vdekja bashkëjetonin, gjatë kohës ushtri shqiptar Kosova, mund të jeni sigurt se është jo që nderon Partinë Islame, jo që nderon fakultetin, në nderon neve si kom. Unë e komentu ndonjëherë, nuk e rriti personalitetin e kërkuar, po duhet flitet edhe në stilin e Adem Demaçit që theke është. Prandaj të thuat fjalëtina nderuar me këtij për mua, unë e njeh të mirë. Unë kam pasur fatin që në kohë të gjatë kam punuar edhe me zotrin Selatinën dhe më munduar të japim një kontribut bashkërisht për shërimin e vendit, gjithë duke pasur model dhe rrugën hapur të herojit ton Adem Demaçi. E mora fjalën vetëm që ne mentuajmë të gjithë dhe të Fakultetit të Varësisë Islame të falenderoj shumë profesorin Selatin Novosela për kontributin që ka dhënë, për një model të gjallë që të cilin duhet ndjekur për të punuar dhe më shumë për vendin, për ardhmërinë e vendit,
për të punuar për çështjen kombëtare që kemi obligim edhe fetar edhe kombëtar. Edhe dekani i Fakultetit të Studimeve Islame e falenderoi ligjëruesin për kontributin e tij dhënë para studentëve. Në këtë sallë janë bajt shumë fjalime, shumë evenimente të rëndësishme, por fjalimi i sot, i organizimi i ditës së sotme është diçka më i veçantë. Por edhe më të veçantë e ban vetë protagonisti i kësaj ngjarje, ai që ka më bajt fjalimin, që është bashkë veprimtar i Adem Demaçit, organizatori ose protagonisti edhe i demonstratave për pavarësi dhe shumë rrëfime. Studentët patën mundësi të bënin pyetje ndërsa Novosela i inkurajoi të ndërrojnë dhe punojnë për një të ardhme më të mirë për vendin e tyre, duke marrë si model figura të tilla siç ishte edhe Adem Demaçi. Aktiviteti u pasurua me një ekspozit me mendime dhe citate të përzgjedhura nga figura të njohura fetare, politike dhe kulturore për veprën e Adem Demaçit.